I ftuari i ditës. Të nderuar dëgjues, përshëndetje. Jemi në rubrikën i ftuari i ditës. Si çdo javë me mua në studio është katekisti Aleksandër Dimroçi, ku do të flasim për misterin e pagëzimit. Aleksandër, duke nisur nga pyetja e parë, çfarë është pagëzimi në Kishën Ortodokse? Faleminderit Nikola për këtë intervistë. Në fakt, misteri pagëzimit është një nga 7 misteret e Kishës së Shenjtë Ortodokse. Gjatë këtij riti, i cili është që prej lashtësisë së Krishterë, një fëmijë i Zotit, qoftë ky i rritur në moshë apo qoftë foshnjë, ndriçohet ose si thua lind përsëri, por kësaj herë në mënyrë shpirtërore, pra në familjen e Krishtit. Gjithashtu ai është larë mistikërisht prej mëkatit dhe merr një jetë të re hiri. Pagëzimi është dorëzimi shpirtëror tek Krishti, i cili dëshmoi për vetveten se është drita e botës. Çdo pagëzim është një beslidhje, është një vjat, si thuash, ndërmjet Zotit dhe njerëzit. Zoti premton të jetë aty, edhe ne premtojmë të jemi bijtë e tij. Edhe në të kaluarën Perëndia ka bërë dhjatën me Noeun, themi, me Abrahamin, Mojsiun dhe me të tjerë. Nëpërmjet pagëzimit, Zoti afrohet dhe dëshiron të bëjë një beslidhje me çdo person që vjen në botë. Pagëzimi kërkon një përgjigje personale nga i pagëzuari që është i rritur ose nga foshnja që përfaqësohet nga nuni. Ai nuk është një ritual magjik, pra pagëzimi, që hap automatikisht dyert e qellit. Pa një pranim personal, me vullnet të lirë, pagëzimi mbetet vetëm një formë, thjesht një rit pa kuptim. Hiri që Perëndia dhuron gjatë misterit duhet ta gjejë të hapur zemrën e besimtarit, që të mund të hyjë dhe të japë fryte. E theksoj përsëri se hiri Perëndis nuk i bën dhunë vullnetit të lirë të njeriut, varet nga ne ta pranojmë apo ta refuzojmë atë dhuratë. Si qenie të lira, ne jemi të përgjegjshëm për veprimet tona dhe për këtë arsye ne do të gjykohemi. Aleksandër, kam mjaft prindër që mendojnë për pagëzimin e fëmijës së tyre dhe mendojnë se kur fëmia e tyre të rritet, të arsyetoj dhe të vendos vetë për pagëzimin. A është ky një arsyetim i drejtë? Po, është një pyetje shumë me shumë vend kjo, e cila është nga mjaft prindër si një shqetësim. Kisha Ortodokse, si shtatë dhe praktikon pagëzimin e foshnjave, pa pritur moshën e arsyetimit, dhe kjo ndodhë si një shenjë e dashurisë Perëndis ndaj njeriut që prej lindjes së tij. Etrit e kishës këmbgulin për pagëzimin e foshnjave. Për shembull, Shën Grigor Theologu, duke ju drejtuar nënave të krishtera, thotë: "A keni një fëmijë? Mos i lini kohë dëmit të rritet. Le të shenjtërohet ai në foshnjëri dhe qysh nga fëmijëria t'i kushtohet frymës. Apo mos i tremeni vulës nga shkaku i dobësisë së natyrës, si ata zemërdoptit dhe bespakët?" Por Ana, madje edhe para se të lindte Samuelin, ja premtoi atë Zotit dhe me njërë mbas lindjes e përkushtoi atë për robën e shenjt, pa patur frikë nga dobësia njerëzore, por duke besuar në Perëndin. Të pretendosh që dikush duhet të arrijë moshën e pjekurisë dhe të arsyetimit, edhe fillimisht të besoj para se të pagëzohet, siç arsyetojnë shumë grupe të krishtera jo ortodokse, do të thotë të bësh hirin e Perëndis në një farë mënyre të varur nga inteligjenca e njerëzit. Këtu duhet theksojmë që nunët kanë një përgjegjësi të madhe para Perëndis. Nunësia, si thuash, nuk duhet të merret me mendje lehtësi. Çdo nunë do përgjigjet paragjykatore së trembshme të Krishtit për humbjen e shpirtit të pagëzuarit nga shkaku i indiferencës apo neglizhencës së tij, pra si nunë. Aleksandër, të lutem, mund të na tregoni në mënyrë të përmbledhur se çfarë ndodh në shërbesën e pagëzimit? Në fakt, në këto pak minuta është pak e vështirë, Nikola, që të bësh një përmbledhje të shërbesës së pagëzimit, që është një shërbesë shumë e bukur, shumë e hirshme, një që sjell gëzim jo thjesht tek personi i cili pagëzohet, por edhe tek njerëzit që janë të pranishëm atje, dashur pa dashur. Bëhemi pjestar, si tuash, në mister dhe përpjestojmë nga gëzimi që merë i pagëzuari. Dhe të gjitha këto në një ritual me lutje, me lëvizje, me simbolika, është pak e vështirë të përshkruajmë në
këto pak minuta, por unë doja t'i referohesha një materiali për këto që kemi thënë tash dhe që do të vazhdojmë të themi, një materiali të shkruar për misterin e pagëzimit nga mitropoliti i Korçës Sirsi Joani. Në fakt, veprimet e shumta të kryera gjatë misterit të pagëzimit në Kishën Ortodokse nuk janë forma të zbrazura pa kuptim, pra kanë kuptim. Krishterimi është jetë. Dhe çdo veprim në misterin e pagëzimit shpreh se çfarë po bën aktualisht Krishti nëpërmjet këtij misteri. Për shembull, kemi shenjën e kryqit. Prifti bën shenjën e kryqit mbi trupin atij që po pagëzohet. Këtë gjë ai e përsërit disa herë gjatë misterit. Kryqi është shenja fitores që u jep aratin demonëve. Në të kaluarën sklevërve u vije një shenjë, siç edhe u vjet për shembull sot baktive, për të treguar se kujt i përkasin. Edhe shenja e kryqit tregon që ne pra i përkasim Zotit Krishtit. Gjithashtu, një tjetër karakteristik e misterit është vendosja e emrit, që nga momenti që fëmia vjen në kishë, vjet theksi në individualitetin e tij. I jepet një emër nga i cili ai dallohet nga fëmijët e tjerë të Zotit, dhe kjo shpreh besimin tonë që fëmia ka dinjitetin e tij personal para Zotit dhe kishës. Krishterimi është për unitet dhe jo për uniformitet. Kisha nuk është një grumbull që është anonime, një turm, por është bashkim i individve të lirë pa dëmtuar personalitetin e askujt. Çdo njeri është një individ i papërsëritshëm. Perëndia nuk bën kopje, as ka krijuar robot, por ka krijuar persona të cilët kanë individualitetin e tyre dhe vullnetin e tyre të lirë për një dialog personal apo qofte dhe kolektiv me Perëndin. Gjithashtu, pjesa e rëndësishme e misterit të pagëzimit është kazani i pagëzimit ose konin vitra. E quhet ndryshe edhe barku hyjnor. Barku hyjnor sepse ne rilindim aty shpirtërisht si fëmijë të Perëndis. Gjithashtu simbolizon dhe arkën e Noës, pra dashurinë, faljen dhe pajtimin e Zotit me njeriu, duke i dhuruar shpëtimin nëpërmjet Isu Krishtit. Nuni, që e përmendëm pak më parë, nëpërmjet veprimit të Shpirtit të Shenjtë, bëhet në pagëzim si thuash atë shpirtëror, sepse lidhja shpirtërore është më e fortë se sa ajo lidhje mishore ose si thuash farefisnore. Kështu, nunët në pagëzim bëhen garant tek Zoti Krisht që fëmia do të rritet, do të edukohet në besimin e krishterë ortodoks. Për këtë ata janë përgjegjës para Perëndis. Gjithashtu mund themi se në fillim, në lutjet e para që bëhen për kandidatin që do pagëzohet, thuhen dhe egzorcizmat. Janë lutjet e para, siç thash, që kanë një formë të shkurtër, por të veçantë egzorcizmash. Dhe këto bëhen për të përzënë çdo frymë të ligë dhe të ndyrë që fshihet dhe ka bërë fole, siç thotë edhe shërbesa, në zemrën e atij që do të pagëzohet. Pastaj, duke u kthyer me fytyrë nga Perëndimi, që përfaqëson errësirën, ignorancën, të keqen, nuni mohon Satanain, që është princi i errësirës, edhe gjithë ëngjët e tij, dhe gjithë veprat e tij, dhe gjithë shërbimet e tij, dhe gjithë krenarinë e tij. Dhe mbas mohimit të Satanait, të gjithë kthehen me fytyrë nga lindja, nga burimi i dritës, i diturisë, i mirësisë, dhe ai që do pagëzohet ose nuni, në rast se kandidati për pagëzim është foshnje, pohon publikisht bashkimin e tij me Krishtin. Pastaj themi besoren, mbas pohimit të bashkimit me Krishtin thuhet besorja, si simbol i besës për të krishterët ortodoks, duke thënë ai që pagëzohet ose nuni në rastin e fëmijës besoren, kështu rrëfen besën e vërtet në Zotin Krisht. Kemi momentin e përgatitjes për pagëzim, kur është heqja e rrobave, dhe kjo ka një kuptim, nga të gjitha krijesat e Zotit vetëm njeriu vesh rroba si shenjë natyrës së tij të rëndë dhe mëkatare. Prandaj heqja e rrobave të katikumenit, pra atij që do të pranohet në familjen e Krishtit, kjo heqje e rrobave është simbol i zhveshjes së njeriu të vjetër, të njeriu të vjetër të Adamit dhe jetës së tij mëkatare, si dhe heqjes së fletëve të fikut. Është simbol i heqjes së petkut ton të mirimit dhe përgatitjes për të veshur me petkun e lavdis. Kemi gjithashtu edhe lyrjen me vajin e shenjtë. Vaji i shenjtë është vaj ulliri i pastër, i bekuar, dhe është përdorur kryesisht në lidhje me shërimin hyjnor dhe me shenjtërimin.
është shenja e dukshme e hirit dhe shërimit të trupit dhe të shpirtit, përdoret për restaurimin e shëndetit dhe faljen e mëkateve, siç e gjejmë edhe në Ungjill apo në letrat e apostullëve. Ky vaj gëzimi, themi, është dhuratë e shpirtit të shenjtë dhe simbolizon mëshirën e Perëndisë. Sipas letrës së Ioanit, i cili thotë: "Ju jeni të lyer prej shenjtit dhe i dini të gjitha, dhe të lyerët që morët nga ai mbetet ndër ju." Kemi gjithashtu një element shumë i rëndësishëm, është në pagzim, është uji i shenjtë ose uji i bekuar, siç e themi. Nga uji i bekuar vijnë shumë të mira. Uji i pagzimit është uji i pastër, i bekuar dhe që përdoret kryesisht për qëllim bekim, pastrim, shëndet dhe shëntërim. Ata që zhyten në ujin e shëntëruar me besë fitojnë pastrimin dhe shëntërimin e shpirtit dhe të trupit, shërimin nga vuajtja, faljen e mëkateve dhe çdo gjë që duhet për shpëtimin dhe jetën e pasosur. Nëse njeriu, tha Zoti në Ungjill, nuk lind prej ujit dhe shpirti, ai s'mund të hyjë në mbretërinë e Perëndisë. Gjithashtu, moment kryesor në këtë shërbesë pagëzimit është zhytja 3 herë në ujin e bekuar. Pra, zhytja në ujë konsiderohet nga kisha një porosie vetë Krishtit, bëhet 3 herë në çdo zhytje të personit, thot në emër të Atit dhe të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Zhytja 3 herë simbolizon varrimin e treditshëm të Krishtit. Dhe ashtu si Krishti u ngjall nga të vdekurit, ashtu dhe i porsapagëzuari ngjallet pranë jetën e re. Brenda misterit të pagëzimit kemi dhe misterin e mirosjes së shenjtë. Çfarë është kjo? Është forma më e lartë e vërtetimit për atë që është pranuar në besimin e krishterë ortodoks. Personi i porsapagëzuar lyhet me mirën e shenjtë, që është një përzierje vaj ulliri me era dhe parfume, e cila, pra kjo mirë, është vula e dhuratës së shpirtit të shenjtë. Një tjetër moment i pagëzimit, flasim gjithje nga ana kronologjike, është edhe qethja, qethja e flokëve. Mbas mirosjes që përmendëm, prifti pret 3 tufa të vogla flokësh nga koka e porsat pagëzuarit, si shenjë kjo e mirënjohjes për bekimet e bollshme që janë marrë nëpërmjet misterit të pagëzimit. Mirosja dhe kungata e shenjtë, këto dy mistere janë dhurata dhe sakrificë për jetën e re në Krishtin, për këtë jetë re pra që sapo ka filluar me misterin e pagëzimit. Kemi gjithashtu edhe veshjen e re që tradicionalisht është gjithmonë e bardhë dhe që shpreh pastërtinë e shpirtit të porsapagëzuar, simbolizon jetën e re dhe të panjollshme që merret nëpërmjet pagëzimit. Është një zakon i lashtë i cili shpreh transformimin e madh të atyre shpirtrave që janë veshur me Krishtin. Sipas edhe fjalës së apostull Pavlit në letrën drejtuar Galatianëve, kur ai u thot: "Sa u pagëzuat me Krishtin, u veshët." Porsa pagëzuari dhe i porsa mirosuri merr kungimin e parë, pra trupin dhe gjakun e Krishtit, dhe prej kësaj kohe ai bëhet një antar i plot i kishës së shenjtë ortodokse dhe është bashkuar dhe është bërë njësh me Krishtin, dhe në përmjet ti është bërë pjesëmarrës në jetën e përjetshme. Është zakon që nuni ose prindrit e fëmijës pagëzuar e sjellin në kishë për 3 diela radhazi mbas pagëzimit për të marrë kungimin e shenjtë. Kjo është e domosdoshme, por kur themi 3 diela radhazi, nuk do thotë që mbas këtyre 3 dielave e mbarojmë detyrimin ton dhe e lëmë për një kohë të gjatë pa e sjellë në kishë, pa e kunguar, pa marrë misteret e tjera të nevojshme, të domosdoshme që ka kisha jonë ortodokse. Është një zakon i cili kish kuptohet vazhdimisht, sepse kur kleriku ose qofte dhe nunaj i kërkon prindërve të asilin fëmijën 3 djela në kishë, jo në pak raste prindrit kujtojnë se këtu e kanë mbyllur detyrimin dhe duke qenë dhe pasiv në jetën e tyre shpirtërore, i privojnë fëmijës edhe marrjen e misterit të kungatës në vazhdimësi. Prandaj kjo gjë nuk do të ndodhë. Qirin gjithashtu simbolizojnë dritën e përjetshme të Krishtit dhe ato përdoren gjatë shërbesës së misterit të pagëzimit dhe i kujtojnë të porsapagëzuarit që duke filluar prej tani, ai duhet përpiqet të shkëlqejë në virtyt dhe pastërti me vepra të mira. Qirin të ndezur tregojnë besën ton
në ndryqimin që ajo bën në përmjet këti misteri, në shpirtin e porsat pakëzuarit. Pra personi pakëzuar bëhet fëmi i dritës, duke kaluar nga errësira në dritë. Kemi gjithashtu dhe procesionin që vim tre herë rreth konivithrës, nuni dhe i porsa pakëzuari duke mbajtur qërinë ndezur në duar, vinë rrotull tri herë si shtash, konivithrës në nderim të Trinisë së Shenjtë. Për më tepër ky procesion paraqet ecjen para të porsa pakëzuarit me Krishtin për të treguar që fjalët dhe rruga e jetës së Krishtit do të jenë udhërrëfyes për jetën e përditshme. Gjithashtu edhe në përfundim të kësaj shërbese kemi dhe lexim nga shkrimi i Shenjtë nga apostulli, nga letra e Shën Pavlit dërguar Romakëve, ku shpjegohet në mënyrë të qartë dhe të saktë kuptimi i pakëzimit në dritën e Krishtit të ngjallur. Edhe pjesa e Ungjillit është shkëputur nga Ungjillori Mathe, i cili lidh autoritetin që është dhënë Isuit në qiell dhe në dhe me atë urdhërim të madh të Zotit Krisht dhënë nxënësve të tij. Në këtë urdhër Krishti vetë ka dedikuar formën për pakëzimin. Ai u thotë: pakëzoni në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Aleksandër, të falenderoj për intervistën. Të nderuar dëgjues, i kemi ardhur në fund të emisionit për sot që ndroni me programin tonë vijim. Bashkë ju dëgjofshim. Faleminderit edhe ju Nikola për këtë intervistë, për këtë temë kaq të bukur në lidhje me misteret e kishës sonë, ashtu siç folëm dhe sot me misterin e pakëzimit të Shenjtë. Ndoqët i ftuari i ditës.